Bashkia e Tiranës do të vendos monumentin e heroit ton kombëtar në sheshin Skënderbej në Paris. Lajmin e ka bërë të ditur kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj nga Franca, nga ku ka nisur dhe një vizitë dyditore. Në nisje të turit të tij në Paris, Veliaj takoi homologën, kryetaren e Bashkisë së Parisit, Ana Hidalgo, ku përgjatë takimit dha dhe një lajm të mirë. Paris është gati për lojrat olimpike dhe kryetari Ana Hidalgo ka bërë një punë fantastike për të pritur gjithë skuadrën, sigurisht skuadra e Shqipërisë është nga skuadrat e para se dhe alfabetikisht fillon hapjen e lojrave olimpike, kështu që mezi presim që në këtë bashkëpunim mes Parisit dhe Tiranës dhe skuadra jonë olimpike të shkëlqejë. Ndërkohë lajmi më i mirë është që kemi një shesh Skënderbej në Paris dhe më në fund sheshi është restauruar totalisht dhe jemi gati për të pasur një monument, një statuë të Skënderbejut në Paris, që ka qenë një ëndër e shumë shqiptarëve dhe një lidhje e fortë mes popujve tan, kur Europën e ëndronim, kur në Europë ishim e tashti që në Europë po integrohemi. Një tjetër tregues i lidhjeve të ndërsjellta mes dy vendeve ishte edhe në nënshkrimi para disa ditësh i një marrëveshje bashkëpunimi në fushën digjitale dhe inovacionit me ambasadën franceze, që sipas kryebashkiakut Veliaj do të sjellë një frymë të re dhe energji të re sa i përket bashkëpunimit mes Tiranës dhe Parisit.